A din çka ka të ri? Fol më shumë, fol. A din kush më thon? Vjen kë a din është aty Po po e di jo bashkim kam kallëzu se njeri kush vjen, kush vjen se. Një me të se din, në vjen kë. MC Kreshi. Bashkim po të them mos më luj me ndjenjat e mia, me emocione mos më luj, që kaq po të them. Që po do, pasha, një me të MC Kreshi vjen sot këtu. Bashkim edhe një herë po të them mos më bëj hajgare se ka njerëz me emocione, më kapin emocione të më shoh shpirti, më shoh me ditë që vjen ai, po boll mos më rraj. Maj, pasha, pasha, kryte mamës, pasha, kryte mamës MC-u vjen sot këtu. Ai me ki që MC-u vjen në spital të na? Po dhe? MC, MC, ja, kështu MC taman. MC Fazlia është ai. Po, ke maj MC, MC, MC Kresha, vjen këtu sot në spital. Pse më re, pse më re punë, pse më re punë, pse më punë, nuk kallëzon që po vjen njeri këtu në spital, ti ti sa, qysh mi dalë mandill? Qysh ka mi dalë mandill njeri? A ka që mirë, po po dokesh edhe këtë jelekun e zi, po më pëlqen ky, po, se unë e bleva qëtë pallto, po të pëlqen, e theva rrugën tu ardh, po puna. Po te po, e bleva pallton se e, ama ta provoj veç një herë. Çfarë provojmë që bëll mirë pas këto. Po, po veç një veç një. Tarrosi. Po veç një herë tani. Që bleu tarrosi? Që? Gomar. Çka me po tarrosi? Qysh më? Tarano. Nga? Po shkojnë te plaku. Pa hiti mos e ka atë mandillin e kaftë, atin që e ka, se dosh me kallzu more burrë, dosh me kallzu, jo, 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 s'po më lon. E, jo, kemaj, kemaj, me të lutem, po të kam tregon, plaku tani, të tregoj pak më ngadalë, kështu se, mos, a po kupton? Po, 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 ja qes me meseli, tani shko një herë njoni me një ven, e tani kishim pazar. Hezë, mos më kallzo të prolla, mos më kallzo. Mirëmëngjes. Non, mirëmëngjesi, mirë, mirë, mirë. Çfarë kush vjen sot, çfarë, çfarë? Luan Krasniqi. Po çfarë Luan Krasniqi, çfarë? Lorik Cana. Po çfarë? Lorik Cana i motra mirë, po çfarë, hajde, imagjinat. Fatos Nano. Oh, imagjinat peshku edhe femrën, dyja të bashkë, po çfarë, çfarë, Fatos Nano këtu, mos e përmend, po kush, hajde, po. E kush vjen doktor Bashkim? Po qëlloja, qëlloja. Po zotin kallzon kush vjen. Po zotin kallzon kush vjen. Po zotin. Doktor Bashkim, kallzon he burr se ma plase, lukthi ma plase. MC Kreshi. Mos më bën hajgare. Pasha mamën s'po bëj hajgare. Një me vjen MC Kreshi, ja? Një me. Oh, zot, a e din doktor që me ndjekum prit që ditë. E di. Doktor, kur vjen? Sot në drekë vjen. Për çka vjen? Vjen me xhiru një spot në spital ka lyp me xhiru. Pasha zotin, doktor, po ta he fjalën që unë e kam u kona ajo vajza vezulluti aty që këte. A po dukna bukur? Fantastike. Ej, doktor, unë po shkoj po veshna, po ndresna pak mos më gjenë qështu, më bani zilin 44, okej? Okej. Me, vampirë, janë një herë vampire. Macchiato të vogla të mdhaja, espresso, kafe, çaj, cappuccino, paplum, ha, paplum, kjo është bulemi joni. Hej, s'ma ke humorin në lloni, eja, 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 se e kom nis, insistu ati surprise për ty. Surprise. Surprise. Hajde. Hej, cëlloja, kush vjen sot? Kresha. Hajde, cëll... Ku pe dem ba? Di më në mora vesh, kush së tu e ditë më krejt e kanë marrë vesh. Një me, ha? A je për kafe, a je për humor, kallzom. Jo, jam për një kësi, kësi don kafe turke nga ato që ti bën, po, asë jem, haj. Espresso, të shkurta, të gjata, kafe, macchiato. Allah, ban, lan, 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 eja, eja, të lutem, eja. Po zotin, tregom, kush tregoj se qëtu bos mu bon bark pinatit. Vetë më raj personalisht vetëm ka kallzu, e pashë në rrugë, unë alëm, folëm qysh ja e mirë, unë edhe të me njina me të mati, e nalëm, tregoj ta kom ardhë me xhiru spot të jo e që si sene. Po, e, Allah, masi po unë njëshe me to me të pyet, a është e vërtetë që e kom një bindje, unë për qështu për këta rapista që janë të dhënshëm, që i ndërrojnë femnat çdo dytën ditë, a din që bëjnë shaka kështu me femra, pastaj më voziti makina shpejt, për leshën me polic, i nxjerrin ato automatikët e tyre, a? Po, është shumë e vërtet. Besa bes, kë Kresha, pa Kalashnikov nuk del, me dy karikator. Po po najgara. Jo, nuk po bëj hajgare, po shumë e vërtet. A mos ka qenë edhe në burg, a? Po, ka qenë në burg. Ku veden? Ka qenë në burg 11 vjet i ka flajt për kurgjo, për fjalë goje që se janë kapë në rrugë, janë me thika, janë myt, janë prej, janë gri. Hane, hane, hajt, hajt, po du kam mu përgatit, baba, ka kafe, mos harro. Hajt, shmi, shmi. Ruju valla se është shumë i rrezikshëm. Hajt, be, hajt, be, hajt, hajt, kqyre, kqyre, fëmijën tënd, kqyre, do nikën, kqyre, familjen tënde, babajn, nanajn. O, plak! Çu mëre? Plako, çu se kam të kallzu diçka interesant me të marak, hej! More, që kjo asë nuk... Hej, po vjen MC Kreshniku! Më bre? Po! Mic Kreshniku? Po, Mic Kreshniku po vjen. Ku ku për më bjere më është jetë e burra se u bën prallë. Alo, alo, s'ka, kur të vjen, e bie është i mrena, s'o problem. Çka më kallzove bre? Mic Kreshniku, a e kish arkin me 12 tela? Që me 12, me 24 e kish marrë atë madhën të kaltën. Po në në jem, kallzoj që sa qyqe, s'kallzoj. Qyqe, që qyqe, fat, Çu, fat se po vjen? Mic Kreshniku! Që që ha? Kush, kush? Mic Kreshniku! Me, me topa? Me topa, po vjen me topa 044, 045 mm, topa gjylës. E, Shyqri Hoxha po vjen në spital, a? Shyqri Hoxha, Shyqri Hoxha po vjen në spital të nati, paramenaje, ka pa futja gjumë. Ka pra sa që të dy. Bjesh. E shpejt, shpejt bjesh të burra tu se u bën prallë. E, që të mos. Më kallzu, më do që skulpturën, hiç ma të në shpirë, hiç. Ke kallzu valla drejtor një 20 herë nashta. Sa kallzu me 20 herë. Shumë të thonë ty. Unë të kallzoj nëse është nevoja edhe 50 herë. Sot më teke të mu, unë të kallzoj. Ti më kallzoj mu, sot më kallzu. Më fal. Haj. Haj. Drejtor, a u lodhe? Jo, po të jam ujde. Ja, mos u lodhe. Drejtor! Fal. I got a surprise, njeri. Hajde. Hajde më shmja qëllu kush po vjen të na sonte në spital. Kush po pa pas inspekcionit. Sa i vrarë dhe kredi ka me policini. Po një me të drejtor, hajde qëllera kush po vjen. Po nuk e di, më valla nuk e di kur ku me di unë kush po vjen. Unë, unë për që ata që nuk e dini dhe e po të pys, po thëm qëlloja. S'po vjen papa. Papa dhe me Drejtor. Hajde. Sot në spitalin ton vije MC Kresha. 04. A i e të di çka je të qitë prej gojës? Po more jam të di tash. Sot në spitalin ton vjen MC Kresha. Në 04. O zotet apo a je të di çka je të thonë? Tash sot në spital vjen MC Kresha në 04. Apo lëmë. T'lutna, mos më provoko, t'lutna, t'lutna. Pasha mami tam, po vjen MC Kresha sot në spital se po don me xhiru spot. Po, ka, e këtu në spital të na e ka gjetë me xhiru spot. Po zotë na premekja, po lëna? Po. Po shkova mërë me këqyrë spital se llukë është atim sa pa pas terfikja, so se po ka më herët. Ku, ku? Veç a e pe zemër, veç a e pe çfarë tipi është kështu. Më fal. Veç a e pe qysh është. Komplet stafi, si ti qysh që si një njëjtë. Si të vjen një yll dikur në artista, whatever, këta i gjuhën. Rrk, si ujqi. As ti hiq ma i mirë si Apple-ën. Qysh, po menoj nuk jam ma i mirë? S'dallon dhe prej tjerëve i njëjti. Përse po ma then zemrën me këso lloj ofendimesh e dashura Moska? A mos vallë, jam unë ai që ti nuk e meriton. Apo ndoshta ti nuk i njeh vlerat e mia. Kafe fshije qëta. Po. Që të një dy macchiato të mëdha dhe një espresso dhe një gjysë. Me zero Ja, more, jo, more, po s'pas ka paqe si beteri, jo. Në vend se ma djali jem në sabadric, me mi pruj këtë tesha me thonë qo babo, qo babo veshu se po vjen Alamet Shahiri. Ja, i majnë sent në shef, veç për vete ata dun. Po dhe po. Kuku nona jeme, Mic Kreshniku. A e din more ata se kush është Mic Kreshniku, a e din ata që e ka ai sharkin me 12 tela. Ja, marrja zotit gati me ardhë, e me më gjetë në pijama, e mu bo unë e prallë, veç me i thonë toksh, hapu tokë të një mrena. Po, jo, jo, ja pasha perenin peqit plisin e bardhë, nuk dola une, me prit kush. Po, pla, po do me konkurru në aktrim, a? Çfarë aktrimi, more? Pse? Qysh more pse, a, pa e kanë një vete që të folë vetë për veti. Që more se kem musafir? E din ti? Kë është, kë? Qysh more kon? Mic Kreshnikun! Kush o more ai? Ha, kush është? Çka di ti more ti, çka di ti? Po e di more ti që ai është jarani i qëtij gjyksi. E din ti? E din ti që qaj Mic Kreshniku i ka ra sharkis në odën teme. E din ti, ha? Aha, ik me kopil. Ky, a di që kongët e tij i mësojnë fëmija nëpër shkolla. E din ti? Ka, ka plak, ka plak, një sekond, ngo fati që to. Merre qëto hapa, Po? pija dy tre copa edhe futja gjumë se jarë mje, futja gjumë. Hajt me kopil, me. Po çka di ti kuku për mu, ja, ka ra patriotizmi krejt. O, ishalla të bjen ty, Serbia në qafë apet. Aj ty ishalla Moldavia të bjen qafë. E, kopil, bre. E, ajt se del Sami Krasniqi, e pret si burat në bërë, ja. Ja, po s'bën mu korit hiq. Ajde, ajde. Fat. O Fat. Mm. Fati. Mm. Ej, çu, çu. Çu se ki me m'ndihmu diçka, çu, çu. O, a, a, a ardha ja? Kush erdh more, kush ka pas marr? Po çu more se mu po m'vin ndihma jote, ej. Dëgjom, ata gypat. A din ai rrethi që e kemi vnu ka pelcit prej të ftoftit. Ai gypat e kuq në bodrum që jena? Ha, po, qata. Kjo, gypat e kuq, unë e rregulloj se nuk ish ka, të vish edhe unë e kam e ti, ti vish kena vi, ti. E, kena vi pëthellë ata dhe kreta. O, Fat, veç ki me ardh me majt, edhe unë e shtrëngoj ato, s'ka nevojë, a kupton? Edhe dera, dera WC-s. Mm. Dera WC-s u shprish prap. O, jo, ka, dera WC-s u prish, prap, po kërgjo s'është ajo, se unë e rregulloj, vish, e, kena rupja, unë, e, e, bravo, ku ka qele, e, ka, e, e, O, Fat, për me rregullu jam unë këtu. A po kupton? Edhe dritore më thanë Xhemi nuk ishe. Xhemi, nuk ka Xhemi. Nuk ka Xhemi, Xhemi, ti kam harru, Fati ka harru me, me arshu atë. Atë që si thënë gazën edhe këta nuk ka asi qarkullim, a pëtit ajrit edhe qaja nuk në dhe, po e arshe edhe atë edhe këtë, këtë. Po, jo bre Fat, për me rregullu jam unë këto, unë e rregulloj, po ti veç po më vyn me ardh, me kon me mu që aty më enë, me tregu vendet ku janë sakt, edhe unë e rregulloj këto, s'ka problem. Veç një sekond, veç një sekond. Hajde, hajde, hajde se po të pres. Më me ka. Jo, jo, po që, që, hajde, bane gati. Ma, ma, ma që të hapa? Po, që? Ma, që shto për plok? Që edhe që të hapa të plakët? Që, ma e edhe që të portokall? Që ma e edhe që të kivi? Po. Që edhe që ke banane? Që e merr edhe që të banane? Që edhe që ke lakën, që edhe lakën, kam merr edhe që të lakën, merr edhe që të gotë ujë, Qërë, që të gotë ujë e manë, kur të pin hapat. Ja, e qërë gotën e ujë, krëkë, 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 më se i merr këto zërdëvot e tjera, e hanë puna lukthit se nuk dëmtojnë hapat, e ke kupton. Ka për marrë futja gjumë që ti parë që ti parë. O Fat, çu bre se s'kem kohë për gjumë, o Fat, Fat. Futja gjumë, bre. O Fat, A, gjumë, Fat, çu. Ej, Fat, çu bre, o Fat, Fat. Uf, me kanë marrë kesh të folë në desh tash, o, spital, hiloq. Mami, mami, mami. O, hiç, unë nuk që po thonë, o i rims. Nuk ka bre, hiç s'o ka m'intereson. Që nëna jote? Punë e madhe, ka pe çoja në thertore se nuk e këqyri, nuk merrna me to hiqej. Ec me të mira. Bravo, Kimaj! Qa të duhet? Bravo. Jo, është për me qenë. Posaçërisht me Remzën, edhe mos harro kem majt njëjtën energji edhe për këtë rapistin, se këta rapistat kështu janë, janë matrapaz, janë gangster, duhesh me qenë i ashpër me ta, mu me qenë sa ma, kapishi? Ah, pa. Oho, ah. S'o ka do me ardhë, hiq rapisti vëlla po duket. Ja, ja, po, në po, ndoshta se kom lexu para disa ditë kështu me një revistë nuk po posedoj këtë drejtor, patent shoferi, e po them, ndoshta e ka ndalu policia ky, ta këtu mu përjesh me ta diçka. Valla merak më ka bo që s'erdhi deri qëtash, ani unë u vesha, u ndreqa këtu, ishalla s'po gabon mos me ardhë. Ka dal bre, ka dal bre shqiptare për shpirtin fyt e kishit pas. Ka dal se vjen, vjen! Vjen, vjen, edhe kur të vjen krejt Kosova kanë me vetë, ku e kish xhiru qatë spot, qysh e kish xhiru qatë spot. Ja, edhe, edhe vesin, kush o kjo vajza vezulluse që po lun spot, ra, ra, ra. Ja, qa, edhe, edhe thojnë, thojnë, kush o more që ky djalë në spot që s'o ka ja fut kësaj qikës hiq. Shërdofsh ke maj. Ja, për, për, për mua nuk pyesin fare se mu m'njohin, Po, përkundrazi ka me thonë, më në fund, ja, profesor Grezda në ekranin televiziv. Po, fantazi. Ja. S'dojnë me ardhë. Eu, ja, se, se, se. Edhe kjo s'ka faj, po Hajt, vajza Sami, hajt se nëse nuk vjen, kom u zhgënjy të shumë, se kom pas simpatik kështu, po. Bëd be, bëd be mo, bëd. Që tre sahat jem ka e presim, s'u bo nomi, ka dal. Vjen, vlo, vjen, kur të vjen, vjen e shohim që ndeshin. S'u bo nomi, unë u mërdhina që shumë vesh që shtu hollë të e prit. A di qysh po ja bojna, edhe Meri po nert edhe po shkojmë nëpër zyre, kur të vjen le të vjen se s'kem çka mi bo. Hajde. Po mirë ki. Hajde, hajde. Po do po. Mirë, mirë, futu, futu, futu te ona. Hajde, hajde. Çka më plak të këshur, kush e ka të barë? Më shaltit alkoolit bardhë. A nuk ka vdek ai tipi, a? Hajde, more, hajde shko futja gjumë, hajde, hajde. Hajde mrena, tuk, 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 tuk. Jo, jo, qo, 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 hajde, hajde. Mrena! Hajde, futu mrena. Ja, bro, po çfarë të xhiron këtë spotin, po çfarë xhirune? Po dhe nuk ka faj, nuk ka faj, se që çfarë papastërtie. Veç që bretkocat mongu i kena këtu. Fillish një të nanë, ku me xhiru. Këre, që ku gashi duart, rak edhe rem. Kemajt detyre jote është me pastru të paktën dy herë ditë spitalin. Jo veç me najtë si hut. Ha? Jo, po po punojnë ai, këta, kësi boll, po ky, do po hinë, do po dalin ai, po, e, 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 s'ka po në burë, se që do të me nejtë, se? Hej, hej, a, a është i martum ky tipi? A është i martum, o, mos ki gajle se s'të kqyr ai ty, jo. Ai ka qef ma shumë, ma shumë vajza që, që kcejnë, vajza që bojnë show, që bojnë kësi, jo, jo qika të shpis si ti. Ai për qikë të shpis e merr fatin. Ha? Ha? A po, që njerë? Unë, unë po mendoj një sen, you know what I mean? Edhe po mendoj që këta, për shembull, ky MC Kresha kom i xhiru, kom i pëlqy vene këtu, a e ka kupton ajo, se, qëre, unë për shembull po mendoj se ata këtë repistat anojnë ka kafta, a s'di a e kam kupton, a e kam kupton drejtor, edhe për shembull, ata i xhirojnë spotat për shembull nëpër do fabrika, nëpër do sende që janë djetra që janë, a e ka kupton? Ja. Ah, va, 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 p'ju kallzoj që kjo liria të shprehunit njo. Edhe liria qysh mu vesh dy në mal kanë me na qit. Ja, qa është, qa këqyre? Pse? Po qysh më, pse, që më më qysh qysh u vesh mas bari, edhe kështu qysh fol budallakina këtu përpara gjithë këtij populli. Vish një sen për du më thonë, ha? Peace, ha? Peace, you know G. Vish një sen. Për du më të thonë një sen, se ke lind pa ven. Ty dhe trenit len kur nuk je në refren, apo kupton apo jo. Kema, kemojli, me dok dok bashkimin, me kemin, me flatin, me plazin dhe sinin. Oh yeah, mother. Yes, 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 yes. Yo, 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 yo. Ik, vëllë, vëllë. Allah, Allah. Aj, ta haj dreqi, ta haj, shka na ka gjë. Ja, do më në të ranufat. Ja, këtu, a, a, ko, ko, këtu kam qenë në Woodstock, në London, ja ke dëgju për Woodstock në herë, rock and roll, Doors, Jim Morrison, këta, Jimi Hendrix, vazhdo tutje. Kjo është një fotografi në Mississippi të SHBA-ve. Po, Lluni, këtu kam qenë këtu në takimet e, e motoristëve të Harley Davidson. Kemi pasur nofkën Tigra, ndërsa ky me mjekër të gjatë dhe me flokë gjatë kështu, ja bon. I të gjatë? Ky, ky, ky. Wow, man, më shumë rrezikshëm. Kjo, ah, kjo është, kjo është, vëlla, kjo është një nga fotot mm, historike të popullit të Kosovës. Po për zotin. Pse? Po e sheh këtë fytyrën e përgjakur këtu. Po? Kjo është, kjo është mm, Miksi, Maxi, Maxi më duket ka qenë një mm, kështu shef, një komandant i forcave paramilitare serbe, po? Ndërsa kjo këmba këtu, që e ka shtyp, jam unë. Cila marrë që kjo kom ma në ftyrë këto? Që kjo qëtu thoni që e ka shtyp ftyrën, qështu, a në rra, që? Mosh, mosh rrezikshëm, bashkosh. Po loqkën, e kjo këtu? A, kjo është, kjo është, mm, kështu me këtë B, Brandonin edhe Brendën e Beverly Hills 90210, në një takim kështu studentor ku kemi qenë. A ka E cili je ti që kjo, a? Jo, më lodhi, jo, kjo Brenda, kjo Brenda, kjo Brendoni, kjo shkurti, ndërsa kjo në mes jam unë, ja, kjo, kjo Brenda sa e bukur ka qenë asë. Mosh, mosh, mosh e madh je doktor për këtë botë kaq të vogël. Ah, be, loni, be, nena, nena, unë edhe ti të dy jemi njerëz të mëdhaj, po nuk po na dhon hapësina, po kupton, po nuk ka lidhje, zgjënohet bota, zgjënohemi edhe ne. Bashkësh. Këto? Kush është këto? A këtu me këtë, si quhet, po, më Ferit Zekollin, po, me Feritin, po, po. Sa i ri Ferun. Edhe këtë fotografi e kam quajtur kështu, si e mposhta unë Ferit Zekollin, po, sepse në aso kohë gazetat kështu shkruanin, Grezda i pa mposhtur në ajër. Bashkosh ke lujt basket a? Qysh s'kam lujt basket, një dy vjet kam qenë super aktiv këtu, pastaj më ftuan atje në NBA, atje larg në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po, e unë kërkova shumë para. Të them drejtën kërkova shumë para se nuk bëj punë pa shumë para, ata thanë, po po kërkon më shumë se Drazhen Petrovic, i ndjeri aso kohë luante shumë mirë, po, nejse, e unë thash ndaçi. Thash, mes ndaçi, thash, mos ndaçi, Giligaçi, kështu ju pata thënë. Anglisht, ti. Po, unë po. Qysh e the qëta ndaçi, mos ndaçi, giligaçi, anglisht? Këta, mm, këta dhoni, kështu thuhet, kjo në anglisht, se ti nuk e din gjuhën angleze, po, është, mm, if you want, catch, dhe me catch, if you don't want, Giligaç. Mirdita. MC Kresha. Moj hasul, hasul, të ma basin, më basin. Dhoni, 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 dhoni. Shefen, shefen. Hey, MC, what's up, my nigga? Welcome to our hospital, man. Come on. Hey, come stai, G? Ehi, Doc, si jeni? Ja, va bene, va bene, grazie, G, G. Parlare italiano, acqua, acqua. Sì, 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 Aquilani. Hey, hey, si thoshte fjala, keep my 44 to don't let the kids grow. Hey, my nigga, what's up, qysh jeni? Hey, what's up, man? Hey, Shit. qa, qi ti kënejre, çka erdhe? Vallai, erdha mi kqyr do do dhoma edhe me të po ty ma shumë do. Faleminderit, faleminderit, keni shumë faleminderit, po ta di për nder kështu po. Llone, a pe njeh ti MC Kreshin? Qysh more nuk e një tipin mush i qartë, o ky edhe s'nuk doki mosh më pëlqejnë, mosh, mosh ja si tipi që s'ta di. E mirë, mirë, mirë. Llone, Llone, Llone. E ti, në Kreshe, a je për një kafe kështu? Po bën, bën. Më Llone, na e bëj nga një kafe nga ato që vetëm ti di. Hajt. Okej, man, ngam, po shkoj ta ti që pakun veç, jep ma besën që kur të kthehna kemi më kallzu për jetën tonë private. Çka ban, ku shkon, ku han, ku pin, whatever, gjithë çka me më kallzu, qysh del rresh me njerëz me polici, qysh ngreni zhag, okej? Cool man, get them for. We'll hustle, hustle, ritma basin, basin, dhe kërë Apo lën gjuhën kështu, po, më punon këtu në kafe kështu të zakonshëm si qet kafe edhe është i ndarë nga gruaja, po. Hey, nga Liverpool, në bon Manchester, bon Manchester, Liverpool, Liverpool. Ah, po e tepron ky në Rafa Benitez me këtë David Ngoge, Lucas Leiva me këta, po për zotin, po. Po, nuk ka lidhje, kryesor kthehet ai Torresi, kthehen këta tjerë, kthehen kthehet krejt forma, po nëse tregon ti si je, çka ka të re? Pa, Gjithçka bre, Po, gjithçka. Ka ti? Ja be, asgjë kështu, asgjë. Bilem, këto ditë menoja thosha ta bëj një kështu si sinopsis për një kangë reptur, aty demek për doktor ashtu, doktor ti po je, a nga po kupton, nga po kupton, nga po kupton. Dok, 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 t'lutna, t'lutna, mos hi lluga Po, t'lutna, mos hi lluga. Jo, jo, jo. Mos e lekit muhabet, mos e lluga. A unë mos më fut në lluga, po, nuk ka problem, nuk ka problem. Po, e, e, u, MC Kesh, e, u. E, u, e, u. Ani, tregon, çka ka të rënë kështu në përgjithësi në botën e showbizit, ha? MC? A mund dole? Se ka dalë? Se ti, a e mirë? Që e mirë? Si si e Shnosh, a? E, mësi, ulu, ulu, ulu. Kja, po një, MC Kreshina? Po, më që se në gjëmë, a po një që se në gjems, se mos po ka dhumë burë që që po rremë kësi njerëz, a? A, po njave kem tjetër që unë nuk kam qejf të binë sy shumë, po. E më shako lidhe që, e, e, mësi, e, Disko! Që njomi sa për, sa për fillim, apo këna? E, di halo, po, ma, ma vonë, apo këna? Nuk kam nevojë, Kemal, më faleminderit shumë, në tash njerëz, apo kupton? Që, që, nuk ka nevojë, pse s'ka nevojë me burë? Po le ta di more bota mbarë për, për talentin që e ka populli jonë shqiptar. Pse jo? E ka, ka komplet talenta, bile unë e kam, Di më të kallëzu një talent kështu, pak ma të pazbulum, po shumë interesant. Qyre, qyre, veç, veç qyre sa, sa. Pa! A je mirë? Pa mirë, pa mirë jam. Mirë jam për, për para ku mujt me nejt ej. 5-16 minuta ku mujt me nejt qështu. Pa frymë ku tash. Që po rrinë për çdo vend që po pije dunë. E më ka, më ka hup talenti, më ka kurrën me telefon. Veç shkoj ta qes. Atë maskën e, e oksigjenit shkoj ta qes atje. Valla ti ko ke bo për të gazit. Për të gazit, deshta me thonë, po. po. Veç me, që të hyna i zemë të jam jashtë jam. Bashkim që atë farë. Ma, oh. Uj. Edhe një djalosh i mirë është, Kemal quhet këtu, pastron këtu nëpër spital me detergjent apo më ka telashe shumë me gruan, e ka gruan si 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 pulshetër e ka. Përshëndetje, unë jam motra Meri. Meri. Mm. Tregoja më një djalit emrin komplet, që më që veç Meri. Përshëndetje, unë jam motra Meri. Je. Je. Jo je. Je, je. Jo je, po hje. Me hje, me h mes. Mm. E njof shumë mirë kompjuterin, sidomos Wordin edhe Excelin. Mm. Edhe lojën solitare. E njoh gjuhën angleze, edhe atë spanjolle. E çka është më e rëndësishmja që ty mund të të hyj në punë, di disa lloj vallëzimesh. Mm. Si për shembull, tango. Tum, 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 tum. Spanish. Baila, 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 bum. Vallëzim modern këtyre ditë viteve të fundit, si për shembull, Zup, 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 yeah! Oriental. Habibi rdum, tiki dum, tiki dum, tiki dum. Habibi rdum, tiki dum, tiki. Uff. Salsa mandej, mojo, rumba sumba, flamengo. E natyrisht, vallet tona ndër shekuj. Rdunka, kadunka, rdudunka, dunka, rdunka, kadunka, rdudu, kadunka, rdunka, kadunka, rdudu, kadunka, rdunka, ka... Zoti të rroftë. Që s'po të presin të pacienta, çu. Çu. Më fal se po më presin disa pacienta, se unë jam këtu shumë e kërkume edhe shihemi, ja? Okej, so. MC, a ke mujt? Po qysh je? A je mirë? Apo le vëdhesh? Kreshi kjo është në besimi është këtu pronari i spitalit është po. Mirë, mirë. Kahit patëm ty, MC? Mitrovicës. He, shumë mirë, shumë mirë. Tanic City, Northwest, apo kupton, tak tak, hak hak. Northwest, a, po bre vetë ka Polonia, Northwest dhe ka Northeast, ty bendisha çka mi thot djalit. E, a i ke qitë në kafe djalit? A? Ajo shkoj lloni, po, për ta punuar nga një kështu. E po mirë, shumë mirë, shumë. Kresho, disco! Drejtor? Dili more jashtë, dili jashtë! Dola. Disco! Nuk ka bash mirë, po s'ki çka i bën. Me që me gjitha këto jemi një ambient i mirë në këtë spital Kreshi, po për zotin. Ja po, spital të bukur pas ke bo, për gëzime. Jena më nu, mira, mira, nuk ka më të la me atë, po mirë është, mira, me takat, një spital solid, një... Mirë është, ti, çka dole, Kresho? Vallajn, unë erdha me pa mikun tem, doktorin edhe mi kqyr do dhoma për do xhirime, diçka kena mi bo. Po, a? Doktor, pse s'më ke tregu? Gjysh më nga dhoma të telefon! MC, që dënë më t'i tregu zyret, ke qa kena mundësi me bo për spotin tënë, kësaj djem, kur të kishte vish, hajde, krejt i kallëzoj. Faleminderit, Edhe në rast se ki ko, i kryen punët e pim tani kafe. A u bo? Patjetër, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Hajde shi. Faleminderit. Hajde, Mirë, ciao. Tom. Kjo besimi është mm, burrë i mirë, po për zotin, po ka ca probleme me grua, kështu ajo e man të lidhur, kështu. Po kupton, po për zotin. A, mu do kam zërët. Ai, jo, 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 jo. E, Kresho, që tu jashtë jam? Që të vy diçka që, ej! Okej, okej. Që po të kallzoj sen? Ti dhe nohna me di që po dyje së më thirrë. Jo, jo, mos A tani ashtu? thirri. He, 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 disco! E, ky Kemaj ligjor ka probleme shumë me gruan e vet, ajo e ka si kulshedër kështu atë. Po, më kallzove ma herët. A, po, se po harroj, po harroj nga, ndoshta nga mosha. What's up? What's up, Mamushqeqe? What's up? What's up? What's up, Mamushqeqe? Wa, wa, wa. Hey, doctor in the house! He, jam doktor Bashkim, doktor Bashkim. I, I know, I know, I know. Hey, my nigga, what's up, Kresha? What's up, man? Peace, no, peace, yeah. Peace, peace. Mm, Falem, fal, mm, të lutem nëse mundesh mos më na pengu se ishim duke biseduar me Kreshin mbi vlerat kështu. Mbi vlerat, ju nuk flitni për vlera, unë flas për vlera, ha? Put your hands up in the air! E, më, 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 Fati, mm, largova lodër nga dora, hajde shpejt. Put your hands up in the air! O, O, fatkeq, mm, të bërtas. Ja, Mos më bërtit. Mos mos më bërtit, doktor. Doktor, mos më bërtit, po të më vjet vetë. Doktor! Ishte shakitëm nga pak, se kjo, kjo kjo Fati nuk ka probleme me gruan, po e ka atë simptomin antibërtimor, kështu, po, si ti bërtet dikush, kjo i vjen të këtë. Eu, kresh, kresh. Eu, eu. Eu, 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 u gëzova që të pash. Edhe unë dok. Ja, do të thonë, nga e kuqja dhe s'ka bukur, del, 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 me pa shumë, Foto, foto, hajde. Ej, Gji! E, Gji, e kush po na fotografon, o Gji. Që fati se dhashtu s'del mirë fotografi. Hajde, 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 kesh, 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 kesh. Hajde, ma, të mos prit, mos prit. A, a jeni gati? Po, Po. Nuk pas ka kësi aparat mirë. Kape. Ja pas ka, hajde, të bashkë. Ej, ej, shumë, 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 Gji, peace. Fati! Fotografi, fa, hajde. Hajde, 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 Gji, peace, you know? Yeah. I, I, I mean, I mean, no, no, I, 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 I mean, Folio, to say- folio. to say, no, I, I, I gotta check it, no. O, o, o bashkë, mos e pëthe. Që, se kërka ra, që kjo, a, bashkë, a, që, E, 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 si e. Gji. Peace. A erdha i Shahini me sharkia jo? Kush, o, a të sami? Qysh kush? Mis Kreshniku. Mit, ja, ma, mit, nuk kam mit Kreshniku, po MC Kreshi, ja, ky është. që, Kush o ky? Mm, MC Kreshi. Qy, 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 qy. Ka dalë, bre. Ka është i kthym ky. A je zërë këti? Ja, në kjoftë që ky Mic Kreshniku, atë unë të kjo Mic Sokoli. E njini ju Mic Kreshniku. Qysh more? Po e dini më ju se Mic Kreshniku i ka i palë musteqe vesh më vesh, kaçarrel ton dredha dredha. Nuk e dini a? E dini më ju se Mic Kreshniku i ka dy kobure futun brez? Edhe i, e ka kalin e zi që i shkon përpjetë? Edhe i ka katër qen sharit që i shkojnë përreth? A e dini më ju që Mic Kreshniku i ka piskat knjozit Setisë? O, knjoz Nikolla bre! Po, haj, haj pusha pak se je lodh, haj, haj, Jo, po. jo, që, që, po shkoj, po shkoj. Ju di që ka mirë, që ka je ulla shafra aty, qo pak pa nalë. Qysh e pa të emnin ti dasha mirë? MC Kresha. Ha, fort mirë. A pe sheh ti qëtë motrën Meri që e ka falë zoti bash si dylber Angelinën e bardhë. Mos e prek se po ta jap besën e zotit 12 gjaqe i bëj për to. A pe sheh ti? Se qa shumë më do në gronet dreshit sa dit për dit veç vajton për mu. Ja po qkri krejt e ka bo zoti krona, a pe sheh ti? Shkova, shkova. Oj, motra Flonz, shto ma shtatin se erdha unë, erdha. Mos e dëgjo ato se se fol pa lidhje. O, plak e ka lëshu pak e pe edhe vetë. Gjë, kështë bërë para punë, o, plak, o, plak, o, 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 po, motra Meri, për i me, ti, kreshi, për i me i pëlqen motrës Meri, ti shumë, des pas ti. Po, po. Vërtet, në fakt mu më pëlqen, po ma shumë kështu si rapist, se jo tamam puna ndryshe. A, po një me, po është ma kështë bo edhe add në Facebook. Jo, unë në ta kumbo, ta ka bo djali i vllau tem. Qysh, a ki vlla ti a, se një veç 7 motra jo? Ai, ke, kam, jo se kam bash vlla, po vlla, vlla pi nane. Ue, na dul vlla pej nane, tash a e pas ka pas nanën. Bujare. E, ai motra Meri. Pse bre po rren? Pse s'mi tregon MC Kreshës që ai të i pëlqy? Pse? Va loser. Qo bre se e myti, qo? Më fali, mu më do të me shku, se i kam do pacienta, shtë e shihem. Shihem. Ups. Fali, ups. Fali, ups, më fali. Drejta. Shihem nga Hey, my nigga, what's up? What's up, cara? What's up, cara? My nigga, G, G, yo, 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 yo. E, kresh, kresh, a po të pëlqen ta spitali për s'pa të po? Çfarë të pëlqymi o burr, shumë pa postër, në ekstrem Pa postër? Jo, mërë, po na për ty më dhe këna lo pa postër, na për ty. Po, për ty kena bla Po, ti ta kupton. I Ne këna për vllak. No, listen to me. Keq ma. I'm so, so glad. I'm so, so, so. O burr, po edhe koka shumë ftoft be, unë pingvin s'jam. Ftoft, jo mërë, so ftoft, është një çik freskët, po. Jo, të Jo, që që që, po të fe, që që, I love Chloe, but I love her. Dresses. No, this is dresses and I love jo, jo, jo. Preku. E një mëre këto sene kështu, a jeni normal jo, a ky, ky spital koka për juve? E cani, ja, kjo s'o normal. Yo, E ronë ke. Drejtor, unë veç deshta mi tregu që dashta nuk është freskët. Po, jo me desh, o fat, jo me desh. Jo, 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 po. A, a, a ti sulem? Ku na mërë mi sulë që durën altije muaj ke po vëlo? Këshyre Kemal që po të thonë nga mirë, këshyre më drita të synit Kemal. I kap krejt fshisat, çka janë në spital? Krejt ujin e Prishtinës e të bën edhe zhagi hin mu me, me pastru krejt spitalin. A më rëvesh? Se veç bretkot të mungojnë. Tëjt Allah, Allah. Edhe ty doktor, kur hajri s'të po? Hiç hajri s'të po kur? Laka, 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 laka. A që to? Tranëm në barna, mos të shonja 5 dit me sy. Ja, G. E po kjo Meri e kish vesh atë bluzën si gazet, edhe ka një veç ju gjujke, veç se hajke mësiu. Ej, Pse se veç ma, ma prishi punën sa pa ta ushtru, me kësy, me kësy disko në spot aty, ajo si po, u shash pejsojnë, a iki një, normal që iki. E, po qa me bo me keme, qa me bo, ambiciet njerëzore këto janë. Po, katastrofë. Ha? A vëshe? Von, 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 shka jem si ju, jam mothi, heci. Oj, gazeta lëvizëse, jepen.